Pa asociacionin, atje s'ka pas Kosovë fare. Asociacioni është i vetmi, ose e vetmja mënyrë që veriun me fut mrenda. Jemi të pafuqishëm me ndalë. Lidhja Demokratike është treguar shumë fer dhe konstruktive. Konstruktive, institucionaliste në të gjithë procesin, për arsye se e dinë rëndësinë dhe fuqinë. E para e dinë se një gjë e tillë do të ndodhë. E dyta është jemi të pafuqishëm me ndalë. E treta, asociacioni është diçka që është kompromis për pavarësinë. Dhe në fund ditës kur Pak kush e ka ditur që mund të vijë asociacioni, zoti Haxhiu? Të gjithë e kanë ditur. Domethënë, asociacioni në variantin më të vrazhdë ka ekzistu. Asociacioni është e vetmja mënyrë për me fut veriun brenda territorit, kontrollit territorial. Pa asociacionin, atje s'ka pas Kosovë fare. Nëse ata të cilët dëshirojnë të japin kaje tjetër botës politike, asociacioni është i vetmi ose e vetmja mënyrë që veriun me fut mrenda.